Shëjti të bëjnë për sërët, dy Tiran, një në Prishtin, në fakt ka qenë nga pavia, edhe kjo bjerësht, edhe kjo është, ka qenë nga pavia interesimi i faktorit dhe kontrast. Që ka shkifë të mekanizmet Prishtin edhe në Tiran, mu interesu për pjesmarin tonë të të zgjetë. Ishtë ashtë kjo tjetë diçka ma e regullë, që ambasada në Tiran, Ministri përkase, qeveria në Tiran, me kontakte që i kemi, jo e të meneve, po me gjithë të subjekte tjera, me javo me dhije të në kohën, a e shka politikë kërëtare e Shqipërisë, po ndë edhe e Kosovë. E kjo se, faktikisht, s'ka ndryshim kufive, se drejtët mujë më realizu aty ku një komunitet, që një faktisë nacionali në tonë, që burë që bështë edhe të tare me ngullë, po angazhuat sëfë në marë pjesë, në tëtë ciklet e zgjedhjeve në Kosovë, për më kuptohet që të ne prej vitit 2002, po sa qështë, e ka qenë ama herë, ama me njerë në basë konfliktit të armatonëse, basë luftës, në të zgjedhjet e para, 2002, që mboja nëse bonën të fejësën në anë sistemi së të shumë, se në atë sistemi në shumëjësë të dini qëfar gjengë diskriminu se ka qenë, ta në kohën e kemi pas në të faktorin dhe kompra që i ka përsil gjdo zgjetë. Edhe ta në kohën ka drejtu. Edhe jashtë zgjetë, po edhe në kohën e ciklusit zgjedeve, regullisht të orientuse, i dinë që kemi problemet, dhe trovo nga rëndzishme, ama, zgjedi ato në relacion me qeverin në Beograd. A, zgjedit që në forma ma demokratike, që e ka mendu sistemi demokratike dhe në përgjësi civilizimit për të arte strukturat legitime që përfajsoj një popullat, që zhvilloj një shëqni, apo me cilët mekanizma shtetërore funksionojnë.